Për herë të parë në zemrën e Zvicrës, ndërmarrja Emilio Steher AG ju drejtohet drejt për së drejti ndërmarrësve shqiptarë në Zvicër me një ofertë bashkëpunimi. Emilio Steher AG me selinë në Rrot, afër Lucernit, ka një përvojë 70 vjeçare në përpunimin e gurit. Ne prodhojmë pllaka për dysheme, mure dhe kuzhina. Kemi gjithashtu çdo gjë që ju nevojitet për kopshtin tuaj, prej zallit dekorativ deri te statuja e dekorime tjera. Tek ne mund të gjeni edhe pllaka prej gurit artificial, pllaka prej keramikës, si dhe prodhime për mirëmbajtjen apo pastrimin e pllakave të gjitha llojeve. Gjithashtu te ne mund të gjeni edhe të gjitha prodhimet e prodhuesit të njohur Keracoll, prej ngjitësve të ndryshëm deri te fugat me ngjyra të ndryshme. Një vizitë juaja ekspozitës tonë ia vlen. Tek ne do të gjeni cilësi absolut me çmime të vëlletshme, krejt këto me një bujari shqiptare, pasi që personeli ynë flet ndër të tjera edhe shqip. Njëkohësisht shfrytëzojmë rastin të ju informojmë se prej 24 prill deri me 2 maj organizojmë aksion shitje me çmime të zvogëluara të shumë materialeve që kemi në depo në magazinën tonë. Me 1 maj organizojmë një mbrëmje shqiptare. Juftojmë që të na vizitoni. Për disponim, ushqim dhe zbavitje, do të përkujdesemi ne. Ju duhet vetëm të konfirmoni pjesëmarrjen tuaj.